Një grup studentësh të cilët jetojnë në qytetin Studenti kanë denoncuar kushtet e vështira në të cilat jetojnë çdo ditë brenda godinave të nxënësve. Lorena Manjani është një nga studentet e cila thotë se në godinën ku është strehuar mungon ujë, sapuni dhe letra higjienike. Dyert e tualeteve janë pa çelësa, ndërkohë dyshekët ku flen janë të shkatërruara. Lorena rrëfen se zërin e ka ngritur, por deri tani drejtuesit e qytetit Studenti nuk kanë ndërhyrë për zgjidhjen e problemit. Ka 2 vite që jetoj këtu dhe vazhdimisht jam përballur me problemet e shumta që kemi në godinat e qytetit Studenti. Problemet mund t'ja nisin nga ndotja akustike, me dushet me orare, uji i rrjedhshëm nuk është 24 orë. Një problem tjetër që mund të përmend janë dhe pajisjet që janë të amortizuara. Dyshekët janë të amortizuar, dyert nuk mbyllen me çelës, që do të thotë studentët kryejnë nevojat e tyre personale të ekspozuar. Unë kërkoj që të mirëmbahen këto që janë. Gjithmonë kërkoj të drejtat e mia dhe shkoj vazhdimisht në drejtorinë e qytetit Studenti, por që marr të njëjtën përgjigje që do të rikonstruktohen godinat. Për të nxjerrë në pak këto problematika, studentët kanë bërë edhe një anketim, ku vetë banorët e këtij qyteti pranojnë kushtet e vështira ku jetojnë, por ju bëjnë apel avokatit të popullit që të shkojë të shohë nga afër kushtet ku ata jetojnë. Mendojmë që të bëjmë dhe një diçka pak më thelluar, ne nuk kemi gjetur askund një rregullore se si funksionojnë këto konvikte dhe besojmë se do të studiojmë pak më thellë se si realisht është kjo rregullore dhe pse këto shërbime nuk po kryhen për këta student në realitet, dhe atëherë do t'i drejtohemi drejtorisë, ndoshta dhe avokatit të popullit do t'i bënë një thirrje që të viti takë realisht këta studentët, shikohet se çfarë mund bëhet për ta. Një tjetër problem është edhe marrja e raporteve mjeku ligjore në mënyrë fiktive për akomodimin në godina, duke vënë në rrezik jetën e nxënësve. Është bërë një anketim për 300 student, nga 5300 student që jetojnë këtu. 210 prej tyre, që janë rreth 70% e numrit total, janë shprehur se ata kanë marrë një vërtetim nga mjeku që është një vërtetim fiktiv. Në anketimin realizuar nga të rinjtë për problemet e jetesës në qytet Studenti, janë pyetur 300 student, nga 5300 që strehohen në qytetin e nxënësve.